disa prej të parve ton, kur u pyeti, tha, pse ti, ftyra jote po ndryshon, dhe jeta jote është e qetë dhe rastshme, tha, une, tha, nuk folsha për askend, ose nuk folsha për gjera, që nuk kanë qenë favorin tim, dobin tim, sa morë me kurreshe, me ata psione, kështu, psione, kështu, jo, e kam këshirë punën tim e thjesht, a ka dobi për mu, jo, jam largu, dhe po ështu, tha, zemra ime ka qenë pastër, përsa i përket muslimanëve dhe drejtave të ti do thot nuk kam pasu në zili, s'kam pasu urreqe as armici. E Bojsak e Shejrazi, një problemohet nëjnë, kur shkojmë e mora vdes e heke ati mamën e tijet kapushin që ka pasu diku 20 dinar, ka qene shtrejt. Edhe tu mora vdes të lumi e kalonën ka ardhë një person, ja ka marrë, ja ka ndru, ja kalon një matlir. Edhe nuk e ka po, kam pasi ka mora vdes e ka marrë e ka mëndu i mamën e ti. Në kokën e ti edhe ka shku pas taj në ligjerat. Kur ka shku në ligjerat e kanë po në zansjet e ti. I kanë thonë, o imam, kanë thonë imamja jote nuk ashtë kjo. Kapusi jote nuk ashtë, është ndryshe. E kur e pasi do thotë që ja kanë drua dhe e ko me matë lirë, matë dom, thanë, do shta a i ka pas nevoj për këtë imamën time. Ka pas nevoj për kapusin tem. E veqë e konë ma e keqë, ta more një matë mirë. Ska pas mund që me ble, e ka more temën halal i kuftë. Do thot, kjo është zemër gjerësi. Allah Zotë thot, wa nazana ma fi sudurim min gillin, thot se ne ua kemi largu atë që e kanë pasë nga zilia. Ua kanë largu zilin, urreqen, armicin, padrecin, nuk ka mundësi ziliqari me ndje vetën ratë. Ska mundësi. Ziliqari nuk e ndjen vetën ratë kur, për deri sa ti ke zili dhe ke padreci dhe ke urreqe, nuk ka rati, asë njerë kur. Ta natën gjumi nuk zë sepse filoni paskar me një makinë të mirë. Ta natën nuk zë gjumi sepse filoni është martu me filonën që ti ke dosh me martu. Ta natën nuk zë gjumi sepse filoni pas ka bo pare ma shumë se ti, ose pas ka biznes ma shumë se ti, ose tjen ka maj mequr se sa ti. Kjo ku qonë zili, urreqë, armici, e normalisht që kjo është problem për zemrën e ati. E Allah thot, e mjaksudune nasa alama atahum Allah min fadli, thot ata apo ja kanë zili dhuntive të Allah që Allah ja ka dhona tyre. Pse po ja ke zili? Ti apo mendon që ke Zot që është kopracë, Allah në rujtë jo. Lip, kërko, Allah u qepë, jo Zot, i ke dhonë finonë, mu jepë ma shumë, mu jepë ma të mirë, mu jepë edhe ma shumë se ajë që posedonë. E kështu e që sonë zemrën edhe e i gnoqër me caktimin e Allah.